Mirëmbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me titujt kryesorë të lajmeve. Tensione dhe kaos në kuvend, deputetët e përjashtuar të opozitës nuk lejon të hyjnë në seancë për plasen me gardën njërë salës së kuvendit. Opozita akuzon kryetarin e kuvendit për lejimin e forcave speciale dhe policëve të armatosur, deputeti Luan Baçi pretendon se u kërcënua me pistolet nga një efektiv, Ministria e Brendshme mohon akuzat, Partia Demokratike paralajmëron padinës pak. Liderët e partive ekstremiste të vendeve të bashkimit evropian janë pro marveshjeve për t'i quar emigrantët në vendet të treta jashtë bashkimit evropian si pakti mes Shqipëris dhe Italis. Viktor Orban e cilëson një marveshje të mirë, holandezi Gert Wilders, thot se poshe një variant të ngjashëm me Ugandën për vendin e ti. Lideri i ri Hamasit Yahya Sinwar ka mbetur i vrarë në një sulm të forcave toksore izraelite, këto të fundit kryen testin e ADN-s për të verifikuar se bëhet fjalë për kreun e lëvizjes islamike. Opozita është përplasur këtë të njëjtë me gardën në përpjekje për të hyrë në seancën parlamentare. Deputetët e përjashtuar nuk u lejuan të hynin dhe të bëheshin pjesë e punimeve të parlamentit, ndërsa pjesa tjetër brenda sallës nuk lejoi zhvillimin normal të seancës dhe u përplas me majorancën. Përplasje dhe debatet e ashpra kanë shoqëruar parlamentin në seancën plenare të kësaj jafe. Deputetët e opozitës me qëllim për të mos lejuar zhvillimin e saj, hyrjen kryesore u përplasën ashpër me gardën, e cila këtë radhë ishte shtuar jo vetëm në numër, por edhe në marrjen e masave për të ndaluar demokratët e përjashtuar të bëhen pjesë e sallës. Ja, kjo është pyra e një vendi kandidat për bashkimin evropian, është fiks kapitulli i parë. Shteti demokratik, ja ky është. Për këtë nëndim ju kishte ardhur një gardh metalik, i cili pengoi deputetët të bëheshin pjesë e sallës. Teksa opozitarët përplaseshin me gardën, socialistët kishin zgjedhur që të ishin më herët të pranishëm në sallë dhe në këtë mënyrë, kryetaria kuvendit nisi në orar seancën. Pavarësisht se pjesa më e madhe deputetëve ishin në aksionin jashtë godinës, disa opozitarë të pranishëm në sallë nuk lejuan zhvillimin normal të saj. Brenda sallës, demokrati Albana Vokshi u përplas me socialistin Petro Koçi. Kjo është një luftë kundër shtetit demokratik të Shqipërisë. Çfarë është më, çfarë është? Zonja Vokshi, shkoni, zonja Vokshi, mos shkoni deputetit Koçi. Fushat në majtëse të natës. Ju po dhunoni deputetin Koçi. Zonja Vokshi, largohuni. Ike gjë tjetër. Pasi tentativat për të hyrë dështuan disa herë, deputetët shpalosën një banderol në oborë dhe Flamur Noka tentoi të vendoste zjarrin, duke spërkatur fillimisht me benzinë, por kjo gjë nuk u përfundua për shkak të ndërhyrjes së gardës. Pas disa minutash, deputetët e opozitës që ishin brenda sallës u larguan dhe majoranca vijoi vetëm për pak minuta, diskutimin dhe më pas miratimin e rendit të ditës. Mes pikave që u miratuan ishte rezoluta e kontrollit të lartë të shtetit, votimi i Violanda Theodorit në KLG dhe Erion Fejzulla në KLP. Teksa seanca parlamentare u mbyll, protestës së deputetëve në oborrin e parlamentit ju bashkuan edhe protestuesit që më herët kishin qenë tek Bashkia e Tiranës. Ata tentuan të futen në oborrin e kuvendit, por nuk arritën të hapnin portën, pasi aty mbritën forcat e gardës dhe të policisë së shtetit. Ky moment shënoi edhe fundin e aksionit opozitar të kësaj të njëjtë në parlament, por vijimin e saj. Jemi të vendosur në rrugën tonë, në aksionin tonë të mosbindjes civile. Asgjë s'na ndal. Partia Demokratike akuzon policinë e shtetit për lejimin e njerëzve të armatosur në parlament, sipas saj deputeti Luan Baçi gjatë përplasjes me uniformat blu është kërcënuar me armë. Ky pretendim i Partisë Demokratike është mohuar nga policia. Ajo deklaron se asnjë nga efektivët në oborrin e kuvendit nuk ka qenë i armatosur. Ky është çasti për të cilin Partia Demokratike pretendon se një polici forcave të ndryrës së shpejt i kanë nxjerr armën deputetit Luan Baçi pas përplasjeve të dhunshme mes opozitës dhe policisë në oborrin e parlamentit. Pamja filmike është përdarë nga zyra e medias së Partisë Demokratike, u denoncua nga Gazmend Pardhi, kryetari grupit parlamentar. Punoj si policist. Zotria që është këtu me skafandër. Në ambientet e brendshme të kuvendit
i drejton armën dy deputetëve të Kuvendit Shqipërisë, Luan Baçit dhe Bledion Nallbatit. Ky pretendim i Bardit u përforcua nga Luan Baçi. Deputeti deklarohet se ajo që polici i FNSH-s nxori nga xhepi ishte armë zjarri. Absolutisht kishte pistoletën këtu dhe hapi më njëherë xhaketën, tha pistoletën, tha dhe kërcënoi madje. Aty ja ishte edhe veprimi im që mora kapelen dhe ja hoqja mu në kokë me kapele. Akuzën e ngritur nga Partia Demokratike e mohoi policia e shtetit. Në reagimin e saj, ajo thotë se bazuar në ligjin për tubimet, asnjë prepunuesve të policisë nuk është i pajisur me armë zjarri, por vetëm me mjete mbrojtëse dhe shkopin gome. Përgënjeshtrojmë lajmin që punonjës të policisë në tubim ju kanë nxjerrë tubuesve armët e zjarrit. Pas këtij reagimi, policia e shtetit shpërndau një video. Aty shfaqet një polic pa fytyrë dhe që pretendohet se është ai që akuzohet nga PD-ja se ishte me armë. Sipas videos, në vendin ku qëndron arma e zjarrit e llojit pistolet është bosh, ndërsa në xhepin më lart është një shishe plastike. Incidenti regjistruar në parlament do të kallëzohet penalisht në SPAK. PD pretendon se kryeparlamentarja, ministri i Brendshëm dhe dy drejtorët e policive të përgjithshme dhe të Tiranës lejuan futjen e personave të armatosur dhe kanosën me armë deputetët e opozitës. Nga ana tjetër, deputetët socialistë akuzojnë opozitën se po u rrezikohet jeta në kuvend. Shkak për këtë u bën një lëndë e lëngshme që u hodh nga deputetja e Partisë Demokratike Elda Hoti kundrejt tyre. Kryeparlamentarja pretendon se lënda e djegshme ishte benzin, ndërsa vetë deputetja deklaron se nuk bëhet fjalë për një lëndë të rrezikshme. Përveç pretendimit të Partisë Demokratike për kanosje me armë të deputetit Luan Baçi, Partia Socialiste akuzon opozitën se në sallën e seancës plenare hodhën benzinë kundrejt deputetëve të mashorancës. Ishte deputetja Elda Hoti, e cila në drejtim të kolegëve të saj socialist hodhi një lëndë të lëngshme nga një shishe e vogël e ngjashme me të një parfumi. Nga pamjet e xhiruara nga kamera e Yuri News Albania duket se deputetja demokrate mbante në dorë vetëm një pjesë të shishes me të cilën hodhi lëndën e lëngshme, pas ndryrjes së gardës për ta neutralizuar atë. Pas këtij incidenti, në sallën e seancës plenare dhe deklaratës së kryetares së kuvendit Elisa Spiropali, se bëhet fjalë për benzin, deputeti Erjon Braçe deklaroi se jeta e deputetëve është në rrezik. Të vish me shishe benzine në çantë, të hysh në sallën e parlamentit, po prap me shishe benzine në çantë, do thotë që e ke menduar mirë që sulmi fizik kërkon ta bësh vdekje prurës. Lëngu i hedhur nga Demokratia Elda Hoti u bë shkak që kryetaria e kuvendit të ndërpriste për pak minuta seancën. Nga deputetët në kuvendin e Shqipërisë po marr ankesa për shkak të një ere të rëndë që ndoshta me të parë ndihet si era benzin. Kërkoj 10 minuta pushim. Duhet verifikoj, zonja Hoti. Gjatë kohës së pushimit në sallë nuk u pas një ekspert për të marrë provat në vendngjarje. Socialistët u rikthyen në sallë dhe kryetaria Spiropali nuk bëri me dije nëse provat u morën, por vijuan diskutimet për projekt ligjet pa praninë e deputetëve demokrat. Pretendimeve të opozitës për kanosje me armë dhe shumicës socialiste për përdorim të lëndëve të lëngshme të rrezikshme, do t'i duhet i ja përgjigje drejtësia. Me mbylljen e protestës, ekspertët e krimeve grumbulluan provat e lëna nga seanca e radhës parlamentare, ku opozita proteston dhe mazhoranca miraton ligjet. The Economist i ka kushtuar një artikull krijimit të shtetit të ri Bektashi me titull Shpresat për harmoni fetare vinë në jetë në Vatikanin Musliman. Kur vendosen në afërsi me njëra tjetrën, fjalët islamike dhe shtet priren të shkaktojnë më shumë panik se sa entuziazëm. Për shqiptarët që praktikon një variant të thjesht të besimit, shumë larg fetvave, xhihadeve, kalifateve dhe qënive të tjera imaginare e përëndimore, kjo është një çoroditje për të sfiduar. Vendi i ri Bektashian në të kundur të njoftua papritur nga Edi Rama, kryeministri shqiptar, në një intervistë për The New York Times, muajin e kaluar. Nëse ky shtet është Vatikani, atëherë Babamondi, mikpritësi miqësor, është ati i shenjtë. Nga madhështia e Romës, Papa është në krye të një grigje katolike disa miliardëshe. Kryegjyshata botërore Bektashiane, ngjeshur mes një zone industriale dhe disa fushave kukullosin delet, shtrihet në një trual me vetëm 11 hektar ose sa disa fusha futbolli. Një auditor dhe muzej sapo ndërtuar janë pika qendrore për vizitorët që dëshirojnë të shtojnë numrin në vendin e tyre. Nuk është kapela Sistine, por mund të konsiderohet e tillë tani për tani.
Në bot ka madje më tepër musliman se sa katolik, ndonse vetëm një fraksion i tyre do ta njitë fen e tyre në këtë version shqiptar. Themeluar në Turqi në shekullin e 13, Bektashinti përkasin urdhrit mistik sufi, që kombinon mësime nga Kurani me devocionin dhe lutjet në traditat e tyre. Dikur si besimi fetar i elitës ushtarake osmane, urdhri Bektashi pranoi mësime nga shumë drejtime, derisa u ndalua atje në shekullin e 19. Kur Turqia përqafoi sistemin laik në vitet 1920, udhëheqësit Bektashi u shprëngulën në Shqipëri. Përmes dashurisë së tyre për artin, dervishët e këtij urdhri vlerësojnë për kontributin e tyre për rrëzimin e zgjedhjes otomane në vitin 1912. Shumë kush e konsideron Bektashizmin si fe kombëtare shqiptare, ndonse numri atyre që janë pjesë e fesë kryesore të islamit sunit në Shqipëri është më i madh. Shpërblimi i besimit të tyre ishte përballja me persekutimin së bashku me të gjitha besimet e tjera nga regjimi që udhëhoqi Shqipërinë nga viti 1944. Urdhri Bektashian pretendon se ka 20 milion ndjekës të shpërndar në gati 36 vende. Ky mund të jetë një pretendim i egzageruar. Baba Mondi, i tetit Dede Baba që nga shpërngulja në Shqipëri flet me admirim për të gjitha besimet fetare. Udhëheqësi i tyre quan veten mikun e të gjithëve duke përfshirë Izraelin, presidentin e të cilit ai takoi vetëm muajin e kaluar. Bektashin ti shmangen politikës dhe dënojnë dhunën. Jo të gjithë janë prodhënies së enklavës së tyre Bektashinbe, duke cilësuar atë që shohin si një përpjekje për shpikje fetare. Interesat e tjera muslimane janë duke u përpjekur të fitojnë terren në Ballkan. Javën e kaluar Recep Tayyip Erdogan, presidenti turk, mbërriti në Tiranë për të hapur një xhami me kapacitet 8000 vendesh. Shumë e shohin lëvizjen Bektashiane si një taktik të Ramës, por synimi është fisnik në përputhje me mënyrat dashamirëse të Bektashinve. Shfaqja e tolerancës shqiptare ndërsa kritikon indirekt atë të bashkë evropianve, me siguri meriton rivizatimin e disa hartave për të dhe një dollim me raki. Tregtia e jashtme po sjell më pak të ardhura në tregun shqiptar. Në muajin shtator, vendi ju narkotoi nga shitja e mallrave 31 miliard lekë, ose 8.5% më pak se të ardhurat e një viti më parë. Tregtia e jashtme u tkur 8.5% në muajin shtator, me vlerën e eksporteve që zbritën në 31 miliard lekë. Prirja që Shqipëria të fitojë më pak lekë duke shitur mallra në shtetet e tjera ka nisur që në vitin 2022. Me luhatje pas çdo muaji, të cilat janë ndikuar kryesisht nga rënja e euros. Megjithatë, rënja duket të jetë ngadalësuar, nëse krahasojmë me muajin gusht kur eksportet binin me 18%. Nga ana tjetër, të dhënat e Instat tregojnë se në shtator jo vetëm kemi shitur më pak, por edhe kemi bler më pak. Importet e mallrave arritën vlerën 71 miliard lek, duke ulur me 3% në krahasim me një vit më parë. Nëse flasim për periudhën 9 mujore, eksportet e mallrave arritën vlerën 286 miliard lek, duke ulur me 14% krahasuar me një vit më parë. Ndërkohë importet e mallrave arritën vlerën 666 miliard lek, duke u rritur me 2.4% krahasuar me një vit më parë. Sipas mallrave, ndikim në rënjen e shitjeve ka dhënë grupi tekstileve e këpucëve si dhe mineralet e lëndët djegësa. Qytetarët janë të ndarë në qëndrimet e tyre për ngritjen e kampeve të refugjatëve në Gjadër dhe Shëngjin, disa e konsiderojnë kthimderi ndaj Italisë, disa të tjerë pyesin nëse këta shtetas që vijnë apo bëjnë rrezikshmëri për vendasit. Ardhja e refugjatëve të parë të sjell nga marrëveshja midis Shqipërisë dhe Italisë tërhoqi vëmendjen jo vetëm të mediave shqiptare, por dhe atyre të huaja. Qytetarët në vendin tonë përgëzojnë qeverinë dhe thonë se tashmë është koha që Shqipëria t'i kthejnë deri në shtetit fshinë Italisë. Shumë bukur. Bravo qoftë Edi Ramës. Sepse ne kur erdhi demokracia ne na majtën italianët. Se s'ka bërë vaki, italianët ta kanë majtë. Që është e vërteta. Letvin në refugjatës ka asnjë gjë të keqe, çka ka? Jo, jam dakord Letvin. Nuk i prish punë askujt. Pro, rob janë ata. Po ujtja ti ujtje këtu sepse këtu çfarë do bëjnë ato? Dhe i mbyllin aty mëna kaq. Si që kanë shkuar fëmijët tanë jashtë, kështu që e merr me menti. Pro, ne jemi mikpritës gjithmonë, siç na ka pritur edhe ne bota. Ditën e mërkurë, teksa refugjatët prisnin në kampin e ngritur në Shëngjin, u organizua një protestë nga aktivistë të shoqërisë civile kundër kësaj marrëveshje. Ashtu si në Itali dhe në Shqipëri ka persona që janë kundër saj, duke thënë se ardhja e tyre nuk garanton asnjë siguri për vendasit.
Për mendimin tim është kundër sepse nuk ka pyetur qytetarët shqiptar a janë dakord apo jo. Kjo gjë nuk i takon vetëm qeverisë, i takon gjithë popullit shqiptar, sepse sasia e emigrantëve që do vinë është shumë e madhe, edhe ka dëme shumë madhore nga të cilat nuk e di ai kanë marrë përsi për shteti shqiptar dhe shteti shteti italian për për këtë gjë. Ti nuk di kush janë personat, çfarë vaksinimesh kanë, a janë të smur, a na sjellin ndonjë rrezikshmëri, domethënë nga vendet ku vinë. Ti nuk ke as edhe një informacion për këtë. Të mërkurën bëritën 16 emigrantët e partë të cilë nga mravesha midis Shqipëris dhe Italis. Refugjatët që ndrua në portin e Shëngjinit për të plotësuar dokumentat e identifikimit, si dhe kërkesën e tyre për azil, e për të transportuar më pas në kampin në Gjatër, ku do të qëndrojnë për 4 javë, deri në marrën e një përgjigje qoftë ajo pozitive apo negative, sa i takon kërkesës e tyre për azil në Itali. Partia Politike Patriotët, ku aderojnë liderët ekstremistë të vendeve të bashkimit evropian, është pro modelit italio-shqiptar për menaxhimin e emigracionit. Të mbledhur në Bruksel, ata janë shprehur pro dërgimit të emigrantëve në vendet të treta, edhe pse kjo duket e pamjaftueshme për t'i bërë kontrast fenomenit. Liderët e fraksionit politik patriot u takuan në Bruksel para mbledhjes së Këshillit Evropian në takimin e parë të partisë sapo formuar. Emigracioni ishte në fokus të diskutimeve me liderët që biseduan mbi ide të reja për të mbajtur emigrantët larg dyerve të Evropës. Actually my party who is also considering after visiting... Pas një vizite në Uganda, partia ime po konsideron mundësinë që t'i dërgojmë emigrantët atje në vend që t'i lejojmë të qëndrojnë në Holandë, shpeshherë ilegalisht. Qeveria ime po punon gjithashtu mbi disa plane për t'i shpërsuar sa më shumë politikat në vendin tonë. Liderët e ekstremit të djathtë mbështesin protokollin Itali-Shqipëri që lejon dërgimin e azil kërkuesve në qendrat në Shëngjin dhe Gjatër, ndërsa presin shqyrtimin e kërkesës për azil nga autoritetet italiane. I pyetur mbi marrëveshjen, kryeministri Orban tha: What do you think about the Italy-Albania deal? Good one. Congratulations. Marrëveshje e mirë, urime. Komisioni Evropian propozoi 10 pika për emigracionin, disa prej të cilave përkojnë me qasjen e ekstremistëve ndaj çështjes, formimin e partneriteteve me vendet e treta jo anëtare të BE-s dhe dërgimin e tyre në të ashtu quajturat pikat e kthimit jashtë Unionit, por për patriotët kjo nuk mjafton. Pour l'instant, j'ai pas vu beaucoup de propositions très claires. Deri tani nuk kemi parë propozime të qarta. Të gjitha këto mbeten vetëm supozime, dhe duke qenë se unë e di shumë mirë se Komisioni dëshiron emigracionin, nuk kam asnjë besim se ai do ta zgjidhë problemin. Ne pa konfiancë en elle pour régler le problème. Partia Patriotët e përbër nga 11 forca politike nga shtetet të ndryshme anëtare të Bashkimit Evropian, synon ta kthejë këtë nismë në një takim të rregullt. Autoritetet në Tel Aviv kanë deklaruar se udhëheqësi kryesor i Hamasit, Yahya Sinwar, është vrarë gjatë një operacioni ushtarak në Gaza. Përmes një deklarate, ushtria ka bërë të ditur se 3 militantë kanë humbur jetën gjatë operacionit. Sinwar ishte një prej arkitektëve kryesor të sulmit të Hamasit ndaj Izraelit më 7 tetor 2023, sulm që nxiti luftën në Gazë. Ai u zgjodh udhëheqësi grupit pas vrasjes së Ismail Haniyeut në Korik, në një sulm të Izraelit në kryeqytetin në Iranit, Teheran. Para se të merrte udhëheqjen e Hamasit, Sinwar kishte drejtuar krahun armatosur të grupit militant. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu, natën e mirë.